Por është e kuptueshme që ne shumë qartë dhe prerë, u deklaruam për të gjitha paraqitjet alarmante që ishin konstatuar, dhamë dorëqen nga funksionet drejtuese, dhe duke qenë se kemi një kohë shumë të gjatë që flasim për fytyrën institucionale, për respektimin institucioneve, ishte e pakuptimit edhe jo e liqme marja jonë pjesë, sepse duke dhënë dorëqen nga antarët kryesisë, ne drejtën e mandatit e kishim fituar si antarë kryesie dhe humbëm dhe drejtën e mandatit. Pra ishin të dyja këto bashke, njëra ana institucionale, ana tjetër ajo që ne e deklaruam shumë qartë arsyen e tërheqjes, që kishte të bënte me ato parregullsi që kishin ndikuar deri në paravendosje rezultati, që zgjollëm këtë gjykim edhe këtë. Doris Pak nuk ka marrë pjesë në kuvend në shenjë proteste për veprimet e fundit në Partinë Demokratike. E ka mbështetur qëndrimin e grupit tuaj. Çfarë thotë kjo për ju? Zonja Pak ishte këtu me statusin e përfaqësimit të Partive Popullore Europiane, është një personalitet shumë i njohur jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë diplomacinë dhe politikën botërore. Unë do të thoja që mesazhi që zonja Pak përcolli në fund të fundit konfirmon që politika që ne kemi ndjekur deri tani ka qenë në rrugë të mbarë. Unë do t'i thoja si zotit Berisha dhe gjitha strukturave të Partisë Demokratike që ta shohim me kujdesin, seriozitetin dhe përgjegjësinë e durë deklarimin e zonjës Pak. Ne duhet ta shohim me shumë kujdes, rithekësojmë me shumë përgjegjësi deklarimin e zonjës Pak, të reflektojmë për të hedhur hapa në drejtimin e durë. Ndërkohë, si komentoni thënies e zotit Butka, i cili ka mbështetur dje në mënyrë totale alternativën e Berishës, ndërkohë që është kandidati alternativit? Unë mendoj që do të ishte më e moralshme, sipas gjykimit tim, që mbas tërheqjes kandidaturës Polo, zoti Berisha të kandidonte i vetëm, kandidati rival Utoroq me një blok arsyesh që ai paraqiti. Vetë fakti që kryesia në drejtimin e zotit Berisha u mblodh me urgjencë dhe emëroi një kandidat, mendoj që nuk ka nevojë për koment. Çfarë thot për ju një fitore zotit Butka në kuvend? Unë mendoj që nëse zoti Butka do të fitojë, ai më njëherë do të akuzojë komisionin e votimit për manipulimin e votimit.